Kolumbia 3-0 ndaj Kilit ishte me diferencën më të thellë prej nëntorit të 2021-shit dhe vinte pas 8 takimesh me rezultate pozitiv. Kontarja u mund duke mos treguar lojën e kualifikuesëve të Europianit në miqësorin e Suprentes në Parma dhe për më tepër me 2 gole të pësuar në minutat e fundit, diçka që nuk u prit mirë nga trajneri Silminho. Goli i parë i tyre ishte i parregullt edhe pse e pranoi që ata luajtën më mirë se ne. U mërzita shumë me golin e dytë dhe të tretë. E din futbollistët që këto nuk shihen si miqësore. Tre gola nuk mund t'i pësojmë, duhet përmirësohemi shumë shpejt. Ne duhet ritëm dhe intensitet për të shkuar në European në mënyrën e duhur. Edhe vet lojtarët e quajnë të tepërt humbjen me tre gola, por duke shtuar se duhet të punojnë që të jenë gati për finalet e Euro 2024. Normalisht tre gola janë shumë, po ne do të punojmë dhe të vazhdojmë të bëjmë çdo gjë që mos marrim shumë gola, sepse realisht 3 gola janë shumë për ne. Nxjerrim shumë mësime për të ardhmen, sepse realiteti është ky që në European do gjesh ekipe si Kili dhe më të forta, kështu që vetëm duhet punojmë dhe duhet i lëjmë gjërat e tjera anash. Shqipëria nisi sfidën me një ritëm më të ulët dhe në minutën e 19 u ndëshkua, edhe pse me një gol të dyshim për prekje të topit me dorë. Rastet e paraqitura nuk u shfrytzuan nga kujezinë. Edhe pse në pjesën e dytë pati zëvendësime, me brojnë që nuk arriti të dërgoj topin në rrjet. Shqipëria u ndëshkua edhe dyherë në minutat e fundit, madje një nga golat u realizua në shtesë, ku mbrojtja nuk tregoi nivelin e duhur për të ndalur kundërshtarët. Kontarja të hënën do të luajë ndaj Suedisë në Stockholm një tjetër miqësore, që do ta ndiqni sërish në TV Klan.